Zhvlerësimi që ka pothuar moneda europiane përkundrejt lekut është i përkohshëm dhe vjen si shkak i fluksit të vizitorëve në vend. Eksperti i ekonomisë Anastas Angjeli thot për Radio Televizionin Skan se efekti i zhvlerësimit të euros nuk do të ketë ndikime në ekonominë vendase dhe se gjatë fundit të muajit gusht moneda e përbashkët do të rikthehet në vlerat e saj historike. Një faktor me një influencë jo afatgjatë, shumë afatshkurtër dhe me ndikim jo shumë të konsiderueshëm, nuk ka ndikime të drejt për drejta për momentin në ekonomi. Megjithatë, sipas Angjelit duhet bërë kujdes nga faktori i dytë i ndikimit të zhvlerësimit të euros përkundrejt monedave të tjera ndërkombëtare dhe sidomos ndaj dollarit. Kriza e zgjatur në eurozonë dhe përjashtimi i mundshëm i Greqisë nga bloku mund të sillë një troditje në sistemin monetar në përgjithësi. Përderisa ka ndikim në ekonominë globale, në ekonominë europiane, është e kuptueshme që edhe në ekonominë shqiptare do ketë ndikime, jo vetëm thjesht ndikime në fushën ekonomike dhe të marrëdhënieve të eksport-importit dhe të investime, po do të ketë ndikime për sa i përket të konfiguracionit të problemeve që mund të ndodhin nga fati i euros në çështjet e rezervës valutore. Që nga muaji maj, leku ka fituar terren ndaj euros. Ulja e mëtejshme e vlerës së monedës europiane sjell një lehtësim të transaksioneve tregtare të vendit, nxit rritjet e prodhimit duke përmirësuar bilancin tregtar.